Kancelari Gjerman Olaf Scholz do të përballet këtë javë me një interpelancë lidhur me rolin e dyshuar në favorizimin e një skene mashtrimi miliardere, hetimet mbi të cilën kërcënojnë të minojnë figurën e tij, teksa po lufton me një krizë energjetike dhe pasojat e luftës. Në skemën e mashtrimit, bankat dhe investitorët dyshohen se kanë kryer shitblerje të aksioneve të kompanive, duke fshehur pronësinë e aksioneve dhe duke u lejuar palëve të përfshira në operacione të deklaronin një shlyerje të rreme të taksave. Rasti është kthyer në një skandal politik, I ndezur nga titujt e gazetave që sugjerojnë se prokurorët po e hetojnë shkeljen në fjalë në Hamburg, ku Scholz ka shërbyer më herët si kryetar bashkie e ku hetuesit kanë zbuluar 200.000 euro para të thata në kasafortën e një politikani lokal. Sipas burimeve zyrtare, çështja përfshin rreth 100 banka në 4 kontinente dhe të paktën 1000 të dyshuar. Scholz është përfshirë në të në një kohë kur koalicioni I krisur qeverisës po përballet me rritjen e pakënaqësisë popullore për çmimet e larta të energjisë për shkak të pushtimit rus të Ukrainës. Të premten, kancelari do të përballet me ligjvënësit në Hamburg, të cilët po përpiqen të zbulojnë pse kur ai ishte kryetar bashkie u desh ndërhyrja e Ministrisë së Financave që autoritetet vendore të lëviznin dhe të kërkonin kthimin e miliona eurove të siguruar nga skema e Warburg, një banke rëndësishme lokale. Nga ana e tij, Scholz ka hedhur poshtë sugjerimet për një ndërhyrje politike për llogaritë bankës, por ligjvënësit pretendojnë se çështja nuk është mbyllur ende.